إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على هذا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. Besimtar të ndershëm, gjitha falëndërimet, gjitha lavdatat i takojnë Allahut Xhelle Xhelaluhu. Atë falëndërojmë, nga Allahu ndihmë kërkojmë, atij i lutemi, atij i mbështetemi dhe për çdo problem të jetës private, familjare, sociale, kombëtare, shtetërore, çdo problem që kemi, Allahut i drejtohemi me na ndihmua për t'i zgjedhur këto problemet. I vetmi është ai i cili ka mundësi me na ndihmua në gjitha këto fusha, në gjitha këto aspekte. E këshilloj veten time në radhë të parë dhe juve që t'i frikoheni Allahut Gjellëshanuhu në çdo moment. Kur jeni vetmas dhe publikisht, para publikut, natën dhe ditën, në çdo kohë dhe në çdo moment ta keni frikën Allahut Xhelle Xhelalu. Salavatet tona, selamet tona, urimet tona më të përzemërta, të gjithë së bashku në këtë ditë të bereqetshme, në këto momente të bereqetshme, ja dërgojmë të gjithë nga ky vend mubarak, nga ky mesxhid, nga kjo xhami, të dashurit ton, të dashurit të zemrave tona, Muhammedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij dhe për të gjithë ata të cilët e kanë ndjekë dhe ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj jete. Besimtarët e ndershëm, Allahu xhalla xjalaluhu në Kur'anin madhështor në shumë ajete na flet. Po sot do t'i veqojmë disa ajete nga ato ajetet e shumëta. Thotë Allahu Gjellëshanuhu, Bismillahirrahmanirrahim, Was-samai dhatil buruj, Wal-yawmil maw'ud, Wash-shahidin wa mashhud, Sadaqallahu al-azim. Transmetohen nga iman, nga Ebu Hurajra radiallahu anhu, në hadithin që na transmeton, dhe këtë hadith e ka vërtetuar Imam Albani, rahmeti pas shpirti, ku Allah Gjelle Gjelalu në përbetohet në surët ul buruj, në përbetohet pasha qilin, plot yje, pasha kryesat e universitetit, që ju i shifni, disa dhe shumë nuk i shifni, pasha ato planetet dhe galaksionet që jenë në univers, Allah po përbetohet për madhështinë e tyre që ka, që kanë. Pastaj po vazhdon betimi Allahu Xhelashanuhu, wal yawmil maw'ud, pasha ditën e kiametit, që është ditë e premtuar në Kur'an, e që do të bëhemi një ditë së bashku të gjithë para Allahu Xhelashanuhu për të llogaritur. Po betohen për atë ditë. O shahidin o me shhud, edhe pasha atë i cili shahid që dëshmon. Kanë thë komentator të Koranit dhe kjo hadithi pejgamberit a.s. Kush është aji cili dëshmon për Allahum dhe për ditën e kiametit dhe vlerën e madhe që e ka? Shahid, kanë thë komentator të Koranit, është dita e gjuma,
pasha edhe këtë ditë sodit. O me shhud edhe pasha atë ditë të cilit dëshmohet për të. Kemi dëshmitarin dhe i cili dëshmon për diçka. E për çka dëshmohet, komentatorët e Koranit edhe ky hadith i pejgamberit alayhi salatu vesselam na bën me dije është dita e Arafatit. Dita ku sot janë të buar të gjithë mesafirët e Allahu xhelle xhelaluhu në atë vend të bereqetshëm, në atë tokë të shenjtë për të kryer obligimet e haxhit. Ajeti tjetër përsëri në Kur'an thot Allahu xhaleshanuhu El yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sot unë ua plotsova dhuntin time të mirat e mia ndaj jush. Ua kompletova. Fjala është për fenë islame, për zbritjen e Kur'anit, për ardhin e Muhammedit alayhi salatu vesselam. Pas 23 viteve Allahu po na dëshmon me këtë ajet, unë obligimin tim të mirat e mia ndaj jush i plotsova. Çka pata për tu shpallur do një libër i shenjtë dhe libër të fundit e shpalla. Çka e ka pas Allahu xhaleshanu në vendim për me dërgu pejgamber të fundit, e dërgoj Muhammedin alayhi salatu vesselam. Edhe thot fejën islame, unë u apëlqeva juve që ju të jetoni si musliman dhe të vdisni si musliman. Ka orë një jahudi të pejgamberi alayhi tazeti umeri radiallahu anhu dhe i tha, ja Umar, ky ajet Kur'anor në surët e Maide, po të kish zbritur mbi popullin jahudim, mbi qifutët, na këtë dit, për këtë ajet, do të bënim bajram. Do të konsideronim dit me rëndësi historike. Kështu i tha ky jahudi Hazreti Umerit radiallahu anhu. Çka ishte përgjigje Hazreti Umerit radiallahu anhu për këtë jahudi? I tha, unë e di dhe na muslimant e dim që ky ajet kuranor ku ka zbrit dhe qëfar dit e ka zbrit. Në gjvend ka zbrit dhe në qëfar dit e ka zbrit. Ka zbrit ditën e gjuma edhe ka zbrit në tokën Arafatit dhe në ditën Arafatit. Kjo ishte përgjigje Hazreti Umerit radiallahu anhu për me të reguar rëndësin e ditës e gjuma, rëndësin e ditës e Arafatit, rëndësin e njohjes e shkencës kuranore, është një shkencë në shkencët kuranore që studenteve ne ujëmësojmë, është shkenca ulumul Kur'an, edhe është një tematik e sbabu nuzul, shkacet e zbritjes kuranore, rëfanat e zbritjes a jetëve kuranore. Kjo shkencë, njohja e shkacjeve të zbritjes, rëfanave, kohën, vendin, momentin, personin, shumë neve në ndihmon për të kuptuar Koranin në mënyrë të drejtë dhe mos të gabojmë asniherë. Po lezër të ndershëm, Allahu Gjeleshanuhu në ditë sodit ka bo takdir, ka vendos në ilmin e ti që shherët që sot të jetë dita Gjuma dhe dita Arafatit, dy ditët e mdhej, dy ditët me vlerë të posaçme në zemrat e muslimanve, që sot të jetë kjo datë madhështore për haxhit, e të lumt ata të lumt që kanë vizitua atë vend, dhe të lumt ata të lumt cilët e kanë derin dhe fatin, që haxhi i tyre të quhet edhe haxhul ekber, haxhi i madh, sepse në bashkua dy festat, festa ditës e Gjuma, dhe qëndrimi haxhive në Arafat. Allahu bëft kabul atyre haxhin e tyre, Allahu apranoft i badetet, lutjet, i pastrof prej gjunaheve, të gjithë ata cilët kanë shkuan haxhillëk me gajle, e me derte, e me probleme, e me borxhe, e me smundje, inshallah Allah i pastron prej gjithë atyre gajleve dhe kthehen
në trojet e tyre, në familjet e tyre të pasërta e të freskta, ashtu si ka thënë Muhamedi alayhi salatu vesselam, ai cili bën haxh, ai cili shkon në haxh dhe kryen haxhin sipas rregullave dhe koncepteve islame, kthehet i pastër prej gjunaheve, sikur se na ditë kur ka lind nga nëna e tij. Po inshallah kthehet i pastër, ky hadith ka edhe kuptime tjera, kthehet edhe i pastër dhe i lehtë prej gajleve, prej problemeve, prej smundjeve dhe ja pranon Allahu lutjet e tij apo lutjet e asaj atje. O vëllezër të ndershëm, Kurani i madhnueshëm në shumë ajete, nëse ja hedhim një shikim, na bën me dije se Allahu xhaleshanuhu me madhrinë e tij ka veçuar muaj. Janë dha disa muaj special. Ka veçuar disa vende. Ka veçuar disa ditë, ka veçuar disa net. Prej muajve të shenjtë të cilat i ka veçuar Allahu xhaleshanuhu janë, si thot Allahu xhaleshanu në surën Tawbe, inna iddat ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal-ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim. Muajt Allahu xhaleshanu në librin e tij janë 12 muaj. Për këtyre 12 muaj janë 4 muaj janë muajt e shenjtë, muajt hurum apo haram, që ndalohet gjakderdhja, ndalohet lufta, ndalohet beteja, ndalohet çdo gjë që është dhe thot në dëm të njeriu, janë muajt e shenjta. E ata muajt e shenjta cilat janë Shawal, Dhulqa'de, Dhulhijja edhe muaji Rajab. Muaji Rajab, Shawal, Dhulqa'de edhe Dhulhijja. Këto muajt e shenjta Allahu xhaleshanuhu i ka dalluar pastaj ditë sikur se dita Arafatit. Ka dalluar prej ditëve të javës ditët e xhumat. Po ka dalluar prej muajve është muaji Ramazan. Për prej muajit Ramazan ka dalluar një natë, natën e Lejletul Qadrit. Këta janë menqurit dhe hikmetet Allahut, nuk e dim shkakun, po ka diçka këtu një sekret dhe një menqurit e madhe. E muslimani edhe djetarët e dinit islam, neve në mësojnë që këto stinet, këto momentet, këto sezonat speciale të shenjta, duhet në atirim gati dhe ta shfrytëzojmë gjerë në maksimum me veprat të mira, e me sjelljet të mira, e me lutje, e me dua, e me istikfar, e me salavate për Muhammedin alayhi salatu vesselam. Abdullah ibn al-Mubarak, një prej tabiinëve të mëdhej, po na thot erdha te Sufjan ath-Thauriu, edhe ai një prej tabiinëve gjeneratës së tretë, natën e Arafatit erdha dhe e pash duke qajt. Abdullah ibn al-Mubarak i thot, për çka qan o imam, Sufjan ath-Thauriu ka qenë një prej dietarëve dhe imamëve të mëdhej të tabiinëve. I tha Abdullahut, o Abdullah, a e din se këtë ditë të Arafatit, këtë natën që jemi të buë, duke të bëtë duha tër ditën, cili është ma i keqë prej neve këtu, cili është ma i dopti ndërnesh? Abdullahu ju përgjesha, nuk e di. Tha ma i dopti, ma i keqë ndërnesh këtë ditë të Arafatit, kur duke përënduar djeli, duke mbarua jo dite bërëqeqme, ma i keqi është a i cili mendon që Zoti se ka falë gjunahet. Këtu ka një mesaj shifë në vlezër të ndershëm, që në këtë ditë haqjit atje, po edhe në këtu do të kemi mendime të pasërta dhe mendime dhe thotë të mira, pozitive ndaj Allahu xhaleshanu se na i falë gjitha gjunahet. Ta ushtrojmë vetën tonë, familje tona, fëmijët tonë, shoqërinë tonë, që Allahu xhaleshanu është falës.
Vallaj është mëkat falës dhe nuk gajlohet nëse i falë gjitha gjunaat e umetit e popujve e muslimanve nëse ata pendohen sinqerisht e Allahu Xhelle Xhelalu. Ditën e Arafatit të gjithë haxhit anën banë botës jenë të buar, dikush me mjetër transportimit të thjeshta e primitive, e dikush më të avancuara, për të gjithë para Allahu Xhelle Shanu në fushën Arafatit, të pluhrosur, të lodhur, të djersitur, pa gjum. Allahu ju thot me laqeve, a pe shifni robët e mi dhe misafirët e mi cilët kanë arë në këtë vend, të gjithëve u a kanë falur gabimet. Shejtani i mallkuari kur nuk është mangusht, kur s'ka qenë mangusht dhe manhal dhe manzaval, se sa ditën e Arafatit nga gjelozia se Allahu ja falë gjinahet tërë besimtarve dhe tërë muslimanve. Kjo është me të vërtetë u lezër të ndërshëm, një sezon që muslimani duhet të planifikoj jetën e ti që këtë obligim të kryje minimum një herë të kryje këtë obligim dhe këtë farz, sepse të mirat shpirtrore, psikike, psikologike e sociale jenë të panumër ta shkuar janë në haqë. E mësë flasi pas ta edhe si ka treguar Kurani, anët financiare apo trektare që dikush edhe shkon me një trektie që nuk është ndaluar, mirë për kemi edhe aso njerës, aso musliman që nisen për një trektie për në haqë, që kjo nuk është gjyna, e këtu hën të është dalohën dhe klasifikohen robërit e Allahu Xhelle Shanu. Po vlezër të ndërshëm, a gjithë atje e na këtu e shiloj vetën time edhe juve, ta trajnon vetën tonë pak të lëtojmë dhe të lëtojmë para madhnisë Allahu Xhelle Shanu për gjuna e tona. Ata lutën për gajlet e tyre atje për vete dhe për familjet e tyre, por në të njëjtën kohë dhe në këto momente të bereqeshme, është edhe farës që edhe ne të lutëm i për hallet tona. Betohem në Allahun Xhelle Shanu hu, që besoj në madhinë e ti, që kjo jetë është për plot të lashe dhe gajle dhe sprova personale, shëndetësore, familjare, sociale. Do njëherë qeveritarët dhe liderët tanë për i krinë obligimet e tyre ndaj popullit, po shumë herë dhe po anashkalohet hali popullit, gjendja popullit. E neve nuk në kanë gjelur këto moment o vlezër të ndershëm, vetëm si ti drejtohemi Allahu Xhelle Shanu me zemër dhe pahile, pleqetri, dietar, hoxhallar, haxhiler, intelektual, të gjithë gjuhën e ti amtare, Allahu Xhelle Shanu hu për me ndreq halin e këti umetit. Se vallahi jemi në gjendje të keqe në çdo aspekt. Gjendje umetit islam në aspektin global nuk është për të gëzuar. Gjendje umetit islam dhe muslimanve në aspektin rajonal dhe regional nuk është për të gëzuar. Po gjendje umetit islam në aspektin lokal dhe familjar nuk është për të gëzuar. Po dhe gjendje e muslimanit individual në aspektin personal nuk është për të gëzuar. E kjo gjendje, këto defekte, këto probleme, muslimanit duhet në ratë të parë mi u drejtu Allahu Xhelle Xhelalu. O Allah, në dorë tënde është zemra djalit tim, zemra vajzës time, zemra ime është në dorë tënde, ja Allah. Në dorë tënde është, ja Allah, zemra edhe këti shefi, edhe këti drejtori, edhe këti lideri, edhe këti dekani, edhe ati profesori, ja Allah, ti ke mundësi për t'i ndryshuar dhe për t'i rotulluar ato zemrat me madhvin të ndë. Këto doat për t'u pranuar o vlezër të ndërshëm, zgjidhen këto momentet bereqeqme, momente kur përgjigjet hapën dyert e qilit për pranim, kohë kur falet namazi, kohë e gjumas kur imami hypë në minberë, duke ligjerua tërë koha gjumaz dherë në kohën e ishindis, është kohë e bereqeqme. Kur thret e zani, është kohë e bereqeqme. Ata cilët kanë agjeruar, është kohë e bereqeqme për me shfrizuar këtë rast për të lutur që Allah Xhelle Shanu me nxjerr këtë umet nga këto krizat të cilat në kanë kapluar.
Natën namaz në file kur falish, para ezanit të sabahot, kur të gjithë janë në gjumë, është koha kur zbresin me laqet dhe ti pranën lutjet e tua dhe të mijat. Po për të pranuar lutjet tuaja dhe tonat, preferohet edhe dhënja sadakas, buk dhënja, të interesohemi për skamnort, për jetimet, për ata cilët nuk e kanë gjendjen financiare si duhet, dhe duke u interesu për ata, thua ja Allah, këtë kurban, këtë ndihem, këto artikuj ushqimor, këto drunj, këto fletore, këto libra, këto veshmbathje, ja Allah shka pja dhore kësaj familje, ti personi, pranoj nga unë. Mundohoni të veproni në mënyrë sekrete dhe të largoni nga publiku, jo për reklamime e për gjanët tjera, sepse sa ma sekret të jenë këto veprat e mira, qaq është shpresa për pranimin e duas ma madhe. Kolezat të ndërshëm, sahabët, tabiinët, kam pas në faqet e tyre, shenjat e tyre që bëjnë sejgjë dhe shumë Allahot, që qajnë shumë para madhisa Allahot, në fytyrat e atyre është vëritur vijat e lodhve, dhe thëtë që ditë e natë kanë qajtë para madhisa Allahot Gjeleshanu. Gjendje jumetit islam është gjendje e rëndë, gjendje e rinis islamë në këtë vendin tonë musliman, në Prizrenin tonë të bukur muslimane, është e rëndë. Allahu haptazi për kundërshtohet, Kurani haptazi dhe publikisht për luftohet, morali haptazi për luftohet, degenerimi i rinis haptazi për luftohen dhe për publikohen për këtë degenerim. Normal, gjithmonë ka qenë kjo edhe gjeneratat e hershme. Edhe Kur'ani na flet se ka pas një grup dhe një disa persona të cilët kanë punuar për skeçti për sherr, po ka pas edhe anën tjetër persona të tjerë të cilët kanë punuar për hajër. E ata të cilët punojnë për hajër dhe për të mirë, duhet mos mundal dhe më kërku energji të prej Allahu Xhelashanu dhe forcë më kërku prej Allahut që të bon, që të jenë fitues ndaj atyre të këqinve dhe ndaj atyre të cilët mundohen me shkatrua këtë shoqëri. O vëllezër të ndershëm, dita e Arafatit, dita e reformave shpirtërore, dita e reformave sociale, dita e kurbanave solidaritetit social dhe popullor, ndërkombëtar dhe lokal. Dita e Arafatit, dita e korrigjimeve të gabimeve tona, të veprave tona. Kjo e ka për këtë kuptime ka edhe kuptimi të ubes. Pse njërë në bën tybe istikfar, ndalët dhe korrigjën veten për gabimet dhe gjunahat e tija, që ka bësat prej mëngjesit gjërë në kone drekës, prej drekës gjërë në kone i qindis, pse bën tybe istikfar, se tabe jetu bë do më thonë kthehet, e korrigjën veten, e kthen shiritin, dhe e korrigjon fjalët e tija, sjellët e tija, për të rifreskuar dhe për të ristartuar edhe njerë jetën e ti. Këto mësime i ka dita Arafatit. Haxhit atje kështu e reformën shpirtin e tyre, kokën e tyre, jetën e tyre, edhe ne këtu duhet të reformën kokën tonë, zemrën tonë, shoqërinë tonë, mësime tona, planet tona, sjelljet tona. Për ndryshe, do të shëndrohemi në musliman me emra, ndërsa në aspektin edukativo arsimor, ndërsa nga aspekti social dhe akademik, nga aspekti fetar dhe moral, për ndryshe nëse nuk bëjmë reforma shpirtërore, ne do të ngelim kështu dhe do të vazhdojmë me këtë dobësi. O vëllezër të ndershëm, ti kthehemi Allahu Xhelashanu me zemër, të kërkojmë nga ai i cili na përgjigjet për lutjet tona. Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni, kur robët e ty, robët e tu. Wa idha sa'alaka 'ibadi, ja Muhammed, kur robët e mi të pyesin tyje, thuaj atyre, fa inni qarib, jam shumë afër prej tyre, prej nesh. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Thuaj o Muhammed se Allah është shumë afër ndaj nesh dhe i përgjigjet
thirrjeve dhe thirrjes së lutësit. Prandaj nuk kemi nevoj as me shku të hafuzi, as të hoxha, as të shehi, as të haqia, as të tyrbe, as në vorë, në as kund, po ti lidhe lidhjen tënde direkt me Allahun Gjeleshanu. Kështu në kam suar Muhammed a.s. Kështu në kam suar Kurani, që se cili prej nesh, ta ketë lidhjen e ti shpirtrore, ditën atë me Allahun Gjeleshanu. Në këto momente e të preferohet edhe tekbir o vlezër të ndershëm, pa bëjmë një tekbir së bashku, së është dita Arafatit, dita e tekbirëve e gëzimit të muslimanit, që është dita Gjuma edhe dita Arafatit, dhe kështu e mbarojmë hutbën e parë, e kulu kauli hadha, o estagfirullah al-adhim, li ve lekum. Allahu Akbar, Allah. إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه وأصلي وسلم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أولي البر والإحسان وليزر تندرشم نكت هدبة الدوت الجماس بيغامير يون إداشور محمد عليه الصلاة والسلام Në ditën e Arafatit e ka mbajtur një fjalim të gjatë dhe ka qenë fjalimi i lamtumirës që ka qenë edhe viti që do të vdes dhe do të dorëzojë emanetin Allahu Xhaleshanuhu. Në literaturën islame quhet Khutbatul Wada', hutbeja e lamtumirës e pejgamberit tonë të dashur. Shumë tematika janë shtjelluar në këtë hutbe, shumë çështje janë rrahur, por ne do të zgjedhim tre tematika apo tre çështje për shkak të kohës së ngushtë. Çështja e parë, pejgamberi alayhi salatu vesselam në këtë hutbë të lamtumirës së Arafatit para haxhive është deklaruar sahabëve duke i thënë: "A e dini se çfarë dita është sot?" "Po." "A e dini që vend jemi sot?" "Po." "A e dini çfarë muaj i shenjtë është sot?" Janë deklaruar sahabët: "Po." "Muaj i shenjtë Dhul Hijja, dita Arafatit, apo vendi Arafatit, dita Gjuma, këto jenë ditë të shenjta, toka e shenjt, muaj i shenjt. E pasi jenë këto të shenjta, atëherë dhe gjoni mirë, inë në dima akum, gjaku i juaj, vë e mualikum, pasurit tuaja, vë e aradakum, nderi juaj, nderi, gjaku, jeta juaj, pasuria juaj, po, deri juaj, jenë haram dhe jenë të shenjt dhe nuk guxohen të abuzohen të shkelet shenjtëria e këtyre, sikur se shenjtëria e ditës Arafatit, sikur se shenjtëria e muaj Dhul Hijja, edhe sikur se shenjtëria e këti vendit, ditës së Gjuma. Gjaku nuk guxon të derdhet si pas dëshirës së gjakpirsave dhe terroristave. Gjaku i muslimanit dhe i çdo njeriut është gjaku i shtrejt. Shpirti është nga Allahu na ka dhuruar këtë emanet dhe ai ka drejt me e marrë dhe askush tjetër. Këto është një mesazh i madh për tërë botën besimtare dhe jo besimtare, për botën globale,
që po i akuzojnë muslimanët dhe islamin dhe Koranin, se kinëse Korani dhe islami fe terroriste, fe shoviniste, fe nacionaliste e tjera e tjera. Me këto rënat, me këto shpifjet, me këtë gjahillëk, po shprejmë kështu në gjahillëk me pa dije, ignorancë të thellë, turp ju qoftë botës globale dhe medjave që nuk e kanë lexuar Koranin e shtypur dhe Koranin e përkthyer në tërë gjuhët e botës. Pejgamberi alayhis salam kur s'ka lejuar një gjë të tillë, vetëm në raste specifike. Kurani nuk e lejon dhe ndalon, dhe ditën e Arafatit pejgamberi e ka konfirmuar këtë gjë duke thënë kini kujdes nga gjakderdhja, mos e zgatni dorën dhe kini kujdes se janë këto gjunahet mëdha dhe haramet mëdha. Marja pasuris nga dikush tjetër në mënyrë pa drejt, korupcioni, hilet, rëshveti, gjitha këto gjanat jenë të ndaluara rëpsisht që islami i ka luftuar qysh heret para 1400 viteve, se ka qenë zakon në gjahiliet para islamit, si shprejhet edhe imam Buhariu dhe Ibn Abbasi, çështja financiare që ka pas të bëj me kamatën dhe me fajden, që nga dita Arafatit pejgamberi a.s. ka thonë kamata, rëshpeti është nën këmbët e mia, dhe haram është dhe nuk guxojnë muslimanët të zhvillojnë tregti dhe të arritë e pasuria me kamatë dhe me rëshpet. Shifti kur e ka luftuar islami sistemin marxist apo sistemin kapitalist, sot që bota po ankon dhe që borxhlit sot nuk po mund me dal prej borxheve të kredive të mëdha, duke u futur në borxhe e me kamata e me fajde. Kjo është ndalune, si kurse gjaku edhe kamata, po edhe nderi i njeriut, nderi personaliteti i vajzës apo i thëriut islam, apo i çdo kujt, nuk guxojmë të abuzojmë këtë nderse është çështje e shtrajnë. E sot në përmjetet të informimit, rjetet sociale, sot që ka po bëhet, është një shenjë dhe një sinjal i uljes së vedijes në shkallën më të ulët të njerëzimit, sot që ka po bëjnë kritika e sharje, e fyërje, e me fotografit të ndryshme, që sot nuk i ka mbet vlerë njeriut në ditën e sotet të vlezat të ndërshëm. Pse kjo, këtë degenerim, shkaku mungesa e sistemit islam. Islami ka sistemin e vetë, a ka ideologjik se si me besut e zoti. On sistem kryen veti, po shprej me fjallën sistem se i kuptoni ju të gjithë, sistemi ftohjes, sistemi nxehjes, edhe besimin në zotë on sistem në Kur'an. Pasta e kemi sistemin moral, është në kryen veti ky sistem, një semestr të plot me studenta na, i mësojmë atyre 15 javë, se shka do të morali njëriut, shëjtëria dhe rëndësia moralit. Pejgamberi a.s. shembull për tërë njerëzin me moral të mirë, e familja e ti, e shokët e ti. Pasta e kemi sistemin ton familjar në islam në Kur'an, që është e shenjtë. Pasta e kemi sistemin social dhe solidariteti social që e ka Kur'an dhe islami para 1400 viteve, po sot populli është i mashtruar dhe është i letë dhe mendoj se sistemet përëndimore, shtetet e përëndimit, ata për në japin pension, ata për në japin socialni, ata për në japin dhe thëtë për lehoni, ata për në japin kështu. Normal, të jenë sekretet e dinit islam, a i cili ka studuar biografin islame dhe referencat islame, nëse kthehenin kohën e pejgamberit a.s. gjatë edhe udhëheqjes e Ebu Bekrit e Hazreti Umerit, keni me pas e qëfar sistem financiar ka pas edhe Hazreti Umerit për të pleqt e për ato gratë lehona, për gjithënësit e për rinin, për të sëmurët, për të paaftit, kanë qenë të daluara me listë që ata ti marën drejtat e tyre nga buxheti islam. Mirë po, njerësh sot muslimanët mësimet islame dhe Koranin i ka lënë mbrapa shpinë dhe kanë dalë tani bota evropiane, na i ka praktiku këto të mirat e islamit dhe tani na gjithmonë do thotë i japim kredit dhe plusa Evropës ndërsa islamit apo Koranit jo. E pejgamberi alayhis salam ditën e Arafatit kini kujdes nga gjaku, nga pasuria e padrejtë, dhe kini kujdes çështjen e moralit.
Dhe mësimi i fundit ka qenë kini kujdes ndaj grave, mos i abuzoni drejtat e grave dhe të femrës muslimane, dhe në përgjithësi femrës, sa janë është një krijesë e dobët e cila ka krijuar Allahu Xhaleshanuhu, dhe nuk guxojnë të shkelin drejtat e saja në asnjë formë, në asnjë mënyrë dhe me asnjë pretekst. Fattakullaha fin nisa. Me emën Zotit ju i keni bë halal ata. Me emën të Allahut dhe me Kur'anin keni bë halal dhe gra. Prandaj keni kujdes, mos bëni zullum ndaj tyre. Ndaj vajzave tuaja, ndaj grave tuaja, ndaj femrës intelektuale në përgjithësi. E sot zullumi çka bëhet? Ndalohet shamia në përshkolla, ndalohet mantila apo mbulesa në përshkolla, në për kompani të ndryshme. Sot në për rrugë, çka bëjnë mediat dhe lëvizjet të ndryshme anti-islame, i japin rëndësi dhe prioritet zhveshjes, luftës morale të femrës, ndaj kundër femrës muslimane. E shë një motor të mbuluar me shami, anën tjetër e shë fotografin e kontrastit miniherë, e tjetra pëthuaj se nuk është muslimane. Me një shoqëri islame, sikur Prizreni, sikur Kosova, këto jenë defektet të cilët duhet të ndalohen për hatër të shtetit, për hatër të shoqëris, për hatër të mirësisë të përgjithshme, interesit të përgjithshme, dhe të ndalohet ajo pale e cila shpallë luft me veshmbathje jo normale, ajo pale e cila shpallë luft rinis dhe muslimanit me pija alkoholike, me narkomani e me pimje të duhanit dhe llojeve të ndryshme, edhe në kohëve të fundit përshojmë në Prizren edhe në kanë importuar edhe ato nërgilet dhe shishet që është tradita arabëve që tradite urretur. Na në për arabi kemi pa ata, për kush është ai cili ka pru këtu troje tona, ka me pas gjynatin ditën e kiametit. Dhe çdo biznes i tillë është biznes i dytë dhe gjyna e ka fitimin për aty në shisheve dhe nërgileve që i për i shërben disa mësafirëve dhe turistëve arab. Kanë që ka më hongër arab të arabis, mirë se vinë toka tonë, troje tonë, vlezërit tanë, vëllaj jam gëzuar shumë, mirë për kur pesho arabin, u unë të avullin dhe pengrej 2-3 orë atë zorën ma atu i aty, unë i këmë pa që 30 vite në arabi, 40 vite, këtë, kjo për jep një pasqyrë, një imazh negativ islamet dhe muslimanve në Shadërvan dhe në Turqi pashtu kjo ishtë, e madhe tani e praktikuar. E këtu qëndron sjellja keqe, dikush kush e përhap një bidat keq, ka me pas mallkimin, gjynajin, tindit kiametit. I lutim e Allahu Xhaleshanuhu, që të na pranë lutjet tona, ta udhëzoj rinin ton, ta ruaj shoqërin ton, që nga kjo rini e bereqeqme të del një grup e harit dhe e bereqetit, në mësimet islame, në mësimet e hoxhës dhe djetarve islam, që të mendojnë dhe të gajlohen për kauzën islame, për kauzën e rinis islame, që të gajlohen për halin e muslimanve. Ajo rini duhet më ullë me hoxhën dhe me imamët dhe me kërku plan program se si me dalë dhe me përmirësua këtë umet, me fjalë të mira, me sjellje të mira, me buzëqeshje, me sadaka e mendima dhe jo me urrëtie, jo me abuzim, jo me fyerje, jo në mënyrë agresive. Këto nuk lejohen asesi në islam dhe nuk pritet një rezultat i mirë nëse një grup del në këtë formë për me përhap islamin. Islami është i bukur, Kurani është i bukur, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është krijesa më e bukur që e ka krijuar Allahu Xhaleshanu, pastaj edhe ne të jemi të bukur dhe të jemi të mirë duke i prezantuar të mira të Kuranit dhe këto të mira të pejgamberit ton alayhi salatu wassalam. E qulu qawli hadha wastaghfirullahal azim li wa lakum. Këto momentet e bereqeshme t'i drejtohemi Allahu Xhaleshanu me zemra, o vëllezër të ndershëm. Ti lutim me Allahut që të na pranë lutjet tona, gabimet, na i falë gabimet tan, baballarëve tan, mësuesave tan, hoxhallarëve tan, ata të cilët na i kanë hap syt për me kuptuar këtë Kur'an dhe këtë Islam, e ti ngrejmë të gjithë duar nga Allahu Xhaleshanu dhe ti lutemi ati. Amin. Ja Rabbel Alemin, të lutëm e në emrat e mirë që ka i ke dhe me cilësit e tua të lartë në Kur'anin familar, që lutje tona të na i pranësh, gabime tona të na i falish, zemrat tona të na i pastrosh, sëmurët tanë të i shërosh, të varfër tanë të ju dhurosh nga mirësit e tua, ja Rabbel Alemin. O Allah, ju një mëdhnushëm, të lutëm e me emrat e mirë që për hatër të Kur'anit dhe për hatër të Muhammedit alayhi salatu vesselam,
që rinin tonë të ruash nga çdo rrezik, nga çdo moral i keq, nga çdo sëmundje, nga çdo vesë i keq. Që rinin tonë, ja Rabbel Alamin, t'ja lehtësosh dhe t'ja paksosh streset e tyre, galet e tyre, smundje, borgje që i kanë, ja Allah të lutemi me emrat e mirë, në këtë ditë të bereqeqme, në këto momentet të bereqeqme, që streset e tyre dhe tona ti të na i pakson, ja Rabbel Alamin. Borgje tona, ja Allah, ndihmëna me i la këtë borgje nga halali. Ja Allah, mundësona që familjen tonë, vlejzëri tonë, nipa tonë, fëmit tonë, ti edukojmë në frymën e Kur'anit, në frymën e Islamit, në frymën e përparimit dhe qetësisë shpirtërore dhe psiqike, ja Rabbel Alamin. O Allah, i madhnushëm, udhëzoj të mëdhejt tanë, liderët tanë, fetarë dhe ata cilët e kanë marë ndorë çështjen tonë në aspektin politik, udhëzoj ka e mira dhe ndaloj nga e keqja. Ja Rabbel Alamin, amunso që bazat e Kur'anit, parimet e Kur'anit të jenë prezente në jetën tonë, familjare, sociale dhe shpirtërore. Ja Rabbel Alamin, falë në gjunaat tona, baballarve tanë, suzve tanë, hoxhallarve tanë, dhe mbar atyrve të cilve të lutën dhe kërkojnë ndihmën tënde, ja Erhamer Rahimin, o ja o mëshiruës e mëshiruësve, dhe o falës i falëse, belhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,